Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Ramazani Shuri. Çfarë mirë të sollin radar? Unë sjellë dhe deshta unë ju përshëndetje, po sjellë në nësët. Jam i mbjetë unë që kam bërë në fut publikisht. E di kush je? Të deshta mi ju përshëndetje se nash në emision. Po ku ke qenë ti për herë? Ke qenë dëgjuesi i radarit, ndjekësi i radarit? Çdo herë. Po pse s'flisje? Derisa erdhi momenti, ja. Derisa erdhi momenti, nuk mojsha. Deri në momentin kur dole publikisht, kush e dinte? Deri në momentin që kom fol publikisht, po ma shpoj e ka ditë vasie krasninte, dhe në mandë. E prej familjes tënde? Tani e ka morë, tani më kullen rruja. Familja Druja ka morë vesh, që këmë të regu para 5-4 vjetë, 5 vjetë. Vajza e ka morë vesh edhe, po së më ka të regu mu, që... Jo, po më intereson njeri i parë, pra, ndoshta ma korrekt pyetjen. Kush ka qenë që e mori vesh, që ja tha? Kujt i besove mas shumë ti, mja thënë? Ndoshta që aty edhe... Njeri parë që e këmë bizedu për këtë rast të këmë varsia. Para gruas, para të gjithë familjarëve? Para gjithëve? Që tash ti deri vonë se ke folë fare? Sa e vështirë ka qenë? Ska qenë shumë e vështirë. Sa herë ke fjetë? Më falë, se një aty. Sa herë ke fjetë? Sa herë ke fjetë, pamjet të ka ndalë për para? Ju sa herë, po non-stop. A ki pas do një moment kur ke dasht me bërtit me të madhe për këtë histori? Për çdo natë. Për çdo natë? Dhe që, në dita, dhe që edhe mas problem të për neve është, për shembull, mbrëmja. Dhe në mbrëmje janë krejt në gushtin, po të vjenë sigur të qetë shkel në qetë. Ato e kësha për shpijes, se vetë vërtet viken dhe bërtit e kësha për shpije desha, po e shë ose frimsha. Edhe u krej shë në shve. Një do mëjet, një atë në atës. Shumë e vështirë. Po, se kishim pas ditë që ka ndodhë edhe me burra, edhe ishte e vështirë edhe kur po e mira që ti ke kriju familje edhe ma e mira është që dole e tha e bërtite, po besoj je shumë i liruma, po? Po, stash jam shumë i lirune, kam i përshëndes kërejt pukë dhe Kosovë, gjithë shqiptorët në diasporë ku janë për përkrajen që ma kanë dhonë, shumë në përkrajet mëve. Atë kardë ndo njëherë me thirë radare dhe me të regu këtë histori, se ne shumë shpesh kemi pas zona të rëfimeve, ku shumë njerëz dhe kanë da me ne historinë e vetë. Po, ku pas, të është, po më shumë një vorë, drejtë nga ta. Ki provu me në thirë? Po, shumë verë. I kom shkru edhe në këtë nëmërën e vajderit që edhe me. Po s'më shumë një morë, kërë. Më e ditë, zërë. Po që ta, po ko dokumente negative, po mirë është. Ne, a e din që djelë nuk jemi me ingrotë gjithë njëjtën ko? Ja, di, po... Edhe të njeri ma i mirë i mbot gjenë diçka kështu, mëse në lëkurën tënde je vetëm ti, edhe lumë ata që e mirë kuptojnë gjumin tënd të paratshëm. Unë në për veti nuk e kam problem tash, se unë i kom vëgërit të sene që kam e pos... Me pëlqeu shumë statusi vajzës tënde? Po... Mbështetja familjare kjo ka mas shumë të rëndësi. Ndërkohë, unë kisha dashur me i përshëndet të gjitha ata që janë si ti,
Tu na ndëgju për momentin. Shumë. E që ka shumë. Ti ke pas njerëz afër? Se na mon, se unë ta me psikologin, se unë ta kështë bashkë me Jo, mendova, a një njerëz të tjerë kanë qenë me ty? Jo, a ditë ku më ka ndohë mu, jo. Okej. Nuk ka pas, jo. Mirë, unë uroj me u taku bashk. Edhe ti me qenë shembull ndoshta ky mesazh duhet më shkute plot njerëz të tjerë që ende gjumin e bëjmë pa rehat, ju vjen me bërtit dhe ende se kam fol. Para shumë është e vështirë si tja. Përdesë. Me siguri që është e vështirë, por tash ke shumë miq afër vetës, Ramadan. A më tregon çfarë këngë me ta lshu për shembull unë sot që ta relaksojmë bisedën. Po çfarë dukur bre? Çfarë muzikë ndëgjon? Përshëndet juve, edhe këtë bukë në negociues. Shumë faleminderit. Dhe të mbështetje për komentet mia që mi kanë dhënë dhe që shumë faleminderit për gjithë. Shumë faleminderit, jam mirënjohës për ta njëjtë. Faleminderit shumë që na thirrë, e vlerësoj. Të fala familjes. Faleminderit shumë. Miru pafshim. Miru pafshim, kalofshim. Çdo të mirë.